Merr masa çfarë dush. A ndalo diellin? Apo hanën? Apo yjet? Pra ky është proces. Prandaj, masanej thot, ju bëj që të vdisni. Pra, ju jap jetë, ju jap men këtu në dynjo, rreteni, ju sjell librin, ju sjell dhe pejgamberët, edhe që të besoni se kush është fuqia e Zotit. Ju jap argumente, e, argumente abstrakte që nuk shifen, po edhe konkrete që shifen. Kush janë konkrete që shifen? Dielli, hana e shofim, lëviz dielli, lëviz hana, lëvizin yjet, toka lëviz, e, planetet lëvizin, gjitha këto kanë një rregull. Bile një shkencëtar duke u marrë me këto planetet, nëse do të vonohej, thot,